Nëna të faqes, tani do t'ju tregoj disa napa super të buta dhe me dizajne të lezetshme me fiks për fëmijë, me arusha, me lepurusha, me këto detajet kështu. Dhe këtë tjetrën me kallëza më duket se është, se nuk e dalloj mirë çfarë bime është. Dhe këto janë në vlerën 5500 lek. Këto janë jashtë zakonisht shumë të buta, shumë. Shikoni pak. Dhe vinë në një format më të madh se sa ato napat e zakonshme që neve jemi mësuar të shohim. Është 90 me 100, ndërsa napat normale ose napat e tjera që qarkullojnë janë napat të formatit 80 me 90. Pra është dhe 10 cm më e gjerë dhe 10 cm më e gjatë. Është, siç u thash, shumë e butë, është koton 100% dhe na vjen në këto dizajne që janë këtu. Plot 5 dizajne, janë një sasi të kufizuar dhe janë 5500 lek copa. Shikojni pak sa të bukura janë. Është kjo tjetra me drenush, me dhelpër, me ketër, me iriq. Është kjo me këtë bimën. Është kjo me këtë arushën që e hapa dhe çfarë. Dhe është edhe ky. Faleminderit, mirudëgjofshim.